personale in cutie. Përshëndetje dashur shikues, po takohemi sërish bashkë dhe si që tashmë e dini, shumica prej jush, të premtën e 14 majit më vdes që babai. Jashtëzakonisht e vështirë sepse asnjëherë nuk mund të jesh gati për të përshëndetur me gjysmën tjetër të shpirtit. Por në këto 10 ditë, kuptova që nuk ka asnjë fuqi, asnjë lot dhe asnjë dhimbje që mund ta kthej atë në jetë. Zgjodha sot të jemi fort dhe zgjodha të vazhdoj gjithçka aty ku i kisha lënë, sepse kështu donte të më shihte ai çdo herë, të pathyeshme para çdo sfide. Këtë edicion do ta nis në kujtim të tij me këngën Frym të Vlashensatës, sepse kështu donte babit më shihte çdo herë. Dhe ai do të jetë fryma ime dhe dashuria më, krenaria më e madhe deri në frymën time të fundit. Të dua babë.